Asistin po e vazhdojnë me lajme ndërkombëtare dhe Ligën Ballkanike ku si vetë Kosovën po e përfaqëson Sigal Prishtina, e cila këtë garë ka fituar në edicionin 2015 dhe 16. Për dallim nga edicionin e kaluara, si vjet kjo garë mbahet me një format më ndryshe, për vetëm 4 skuadrave, nga Kosova, Malizi dhe Çipra. Në ndeshjen e dytë dhe të kthimit Prishtinasit u revanshuan kesh, muj me thonë ashtu, ndaj skuadrës Lovçenit në Cetinje. Në vazhdim të shohim raportin nga kjo ndeshje. Sigal Prishtina i revanshuat Lovçenit duke mposhtur në krye qytet me rezultat të thellë 96-65. Bardhe kaltrit u dhëgjur nga kapiteni Dardan Berisha që tregoi performancë fenomenale e kontrolluan ndeshjen në vazhdimsi, duke mbajtur repërsin konstante, ndërsa fatal për malazezët ishte qereku i katërt, kur Prishtina i realizoi 22 pikë e i ndali mysafirët në vetëm 6 për të e krijuar në fund repërsin e thellë prej 31 pikëve. Ndikim të madh në lojën e Prishtinës e pati debutimi i Malcolm Armstead që ndeshjen e mbylli me double-double prej 10 pikëve dhe 10 asistimeve, duke i shtuar dhe 5 kërcime. Ndërsa ai që shkëlqeu dhe e bëri diferencën në çdo moment ishte kapiteni Dardan Berisha me 27 pikë në 31 minuta loj, duke i shtuar dhe 3 kërcime e 2 asistime. Loj fantastike pati edhe Shahid Davis me 18 pikë e 7 kërcime, ndërsa pikë dyshifrore shtuan edhe Derek Wilson me 11 pikë, 7 kërcime e 6 asistime, si dhe Fisni Krugova me 13 pikë e 8 kërcime. Në anën tjetër të mysafirët nga Malizi, Kelly Bikramer ishte më i dalluari me double-double prej 12 pikëve e 10 kërcimeve. Kështu Sigal Prishtina e regjistroi edhe fitoren e parë për këtë sezon në Ligën Ballkanike pas dy dueleve të zhvilluara deri më tani.